Për maturantët duket se nuk ka pushime këtë verë. Pas provimeve të maturës shtetërore dhe procesit të rikorrigjimit, në fund korrikut hapen aplikimet për universitete. 6 dita fa do të kenë maturantët për të përzgjedhur online 10 programe studimi sipas preferencave të tyre. Ky proces do të nisë më 29 korrik në portalin UAlbania. Do të publike të gjitha programet e studimit dhe numri kuota për çdo program studimi. Kështu që do fillojë edhe maturantët të orientohet. Në momentin e ngarkimit notave ai shikon rezultatet e maturës dhe mesatarët, kështu që mund të kontrollojë edhe nëse ka ndodhur një gabim ose diçka në herën e dhënave. Nuk ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar si njëti me vjet. Ai fillon me datën 29, janë 6 ditë dhe 24 orë hapur deri në përfundim të procesit. Arjan Xhela, drejtori i rrjetit akademik, tregon se të rinjtë po orientohen gjithnjë më shumë nga tregu i punës. Vitet e fundit kandidatët po synojnë degët që pas studimeve ju sigurojnë punësim si brenda ashtu dhe jashtë vendit. Mjekësia, teknologjia e informacionit dhe infermeria janë programet më të kërkuara nga të rinjtë, ndërsa më pak e dëshiruara është mësuesia. Ata e marrë më shpejt kthesën sa universitetet duke kërkur ato degë të cilat të themi të fusim me njërë në tregun e punës. Nga vitet e kaluar kemi parë që mjekësia po qëndron si gjithmonë në krye, kuotat e mjekësisë e zauron brenda 3-9 fazave të para maksimumi, teknologjitë e informacionit gjithashtu brenda raundit të parë janë zauruar gjithandej kuotat e studimit, infirmeria është vendin e tret, po ka një temë, ka një shtrirje shumë të gjerë. Programi i firmës do të pasojë parasysh që ofrohet pak më shumë në gjitha universitetet rajonale, shto këtu dhe shumicën universitete jo publike. Por me vendimet e reja të qeverisë do të shihet se si do të jetë orientimi maturantëve të këtij viti. Për degën e mjekësisë së përgjithshme u rikthye konkursi për përzgjedhjen e kandidatëve fitues. Krahas rritjes së kuotave në 500 pranime për këtë degë, qeveria vendosi kushtin që studentët e rinj duhet të punojnë 5 vjet pas studimeve në Shqipëri. Në të kundërt, nuk u lejohet aplikimi për mjekësi. Ndërsa mësuesia, turizmi dhe bujësia si degë prioritare do të mbështeten me bursë në vlerën e pagës minimale. Të rinjve që përzgjedhin këto degë u shequr kriteri mesatares 8.5 dhe pavarësisht notave që mund të marrin gjatë 3 viteve të studimit, bursa mujore nuk ndërpritet. Referuar kritereve të reja, kuotave dhe aplikimeve për çdo program studimi, në fund të gushtit do të bëhet shpallja kandidatëve fitues, ndërsa në fillim të muajit qershor nis procesi regjistrimit në universitete, që këtë vit do të ketë vetëm 2 raunde, ndërsa më 2 tetor Ministri i Arsimit ka vendosur nisjen e vitit akademik në të gjitha institucionet e arsimit të lartë publik.